Uma marmanya. Po, të studio mi les në Suarek, dhe fëstonin e kam të diona pasion në Suarek, që të nga të viva freshit. Ju vallohi për pak hopëm ti e këzuna, për në kogale se marcuve në është. Maj. I, bili shumë jëmë shkuën e që shku me në. Ha, i përshëndesën frizerën, që shtove? Stella. Mi les studio. Mi dhe studio. Nga Suareka. Nga Soharika, për shëndet, ba është e la. Që me ka bërë kashtë bukur. Brava, që e ke bo malësërën kashtë bukur. Diona pasion për fustan. Edhe Diona, Pasion. pasion për fustonin edhe për bukurien e malësërës. Respekt, Për studio. vojta shqiptore si këtu që din me punu ka shmirë. Pa edhe ti je më e mirë, je zëvë, je kështë që ishme të si një kukëll. Falemë të ju, shumë Ani falemë malë të ju. sërë. Lut njerës krej krej të follow bacin i sop, follow supportusit, follow mua edhe në Jo më ndyqni. faliminderit malë sërë, edhe ju të metë ka 821 a shkojmë krejtë a malë sërë. Jo në kam I, ndyqni. malë sërën, unë kam qefë me po sa ma naltë edhe sa ma shërë. Edhe sa ma shumë Bacin i sop nuk po të thamë se kam qef me të posë sa ma naltë se unë të kum po. Sonalt po hypsh, Ej, jo, su që isha me sukses dhe me punë i e sa ma naltem ma shumë po. tash, bekqu një që tash dollëm, i falenderojmë. Shala të rritet rruga. Inshallah, edhe ti, edhe herë pa thamë, me të vërtit, sërëzisht, vetëm për para. Faleminderit shumë. Me këtë punë të arrit që shjetë i shku vazhda, e ndërëune. Mbirit. E në ata është pa përshëndesëm dash. Për shëndes edhe une, kalo mirë se marum të euru njëri tjetër. Urime fitoren, i falenderaj ata këtë së për të stëtër. Edhe Respekt. une për shëndes anë i kona ju, vjeni shumë furë, se bollin e afru. Kalo Shumë. mirë se ma mirë. Ciao, kalem shumë Ciao. në altën e mje. Vili ding, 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 ling, ling, ling. O njes, follow, follow Alexin, follow Zimerin, Zimeri e ko tash një loj, do na me shkuunë të Zimeri. Lë limoni përshëndetje e ja orë me vënes ja orë limani, me vënes. Se unë e di se më tim duket ma këtë saktu hurën dhe hotri të jem duket kam thonë në uran nonë. Edhe ngoni këtu, zdi hotri dikujnë atë të këqyre fëzën e. Këshire fëtën e ki pak shtremt. Fëtën shtremt, po telefoni jem është shtremt, ju. Fëtën drejt, po telefoni është shtremt. Vëtë a këshire. Jo, e drejtë, po telefoni jem është shtremt. Ngëm, follow, follow supportu se që të nalë, follow dritën, follow krejt, krejt, shumë, shumë falemëndirin. Këshion që të avish. جينيفر شو عامل؟ كيفكم شو الأخبار؟ وين الغيبة؟ Hello, where are you from? لا هيدي بتطلع معنا أول مرة، هاي مانسوي. بتقولي عندها Hi, البنسة. Adele. Hello, how are you? Hes bëse i lash pa komend, si unë pane në unë ale në të më cyrë, po marrën mësysh, dola, dola, se s'pë du më marrë mësysh mua. E ka se këtën të marrë mësysh. Jo, se nona jeme ka thonë, je qik pa shërë, je qik e mirë, të marrë mësysh gjinja, a mësën me gjithë kanë vajtë, ka thonë. Shpejtim i ba dejte, falemenderit, falemenderit, shumë krive, shumë falemenderit. Shumë falemenderit, krejtve, Niko, krejtve, Niko, hele. Faleminderit që shije. Mirë, hajde për hajë, urime, urime. Jo, më të ju shëmë për ju. Jo, ke fitu.
Ja, u shkrujti në këto, tha pëse s'pojnë me alësure, thash ju se më duke të ashtë në dzonë, tha ju thash ashtë i lu. Thash ka lëzënëm kur të fitën, tha po ka fitu, thash okej, okay, thash u vime. Njëri pas ke thonë, ka lëzënëm kur fitën. Qa më bëjnë që s'po kalën? Që, valla, vetë se e qita një kafe, thash po pi kafe, a ti? O të bëhë mirë, që unë e qitu valla nej, e po ta që t'luj të modhe me e bëtë në sopë, e fituva. A ne, urime, urime. Po se më t'ju në shumë. Po, normal që ke pas, po e bënë e suksesin tëndë, edhe t'ka një mua dhe publike. Po valla, shumë, shumë faleminderit për ty nëse se kom pritë që shkoj ka që lërë. Ja, ja, mirë, qësh është mami, krejt, komplet? Krejt, mirë, mirë, faleminderit ti. Mirë, mirë. Mirë, ja, vetë. Kreç në sërë. Kur gjavallone që të me burrin të më, blini ka dalë, qikat në përshë. Po të jepi të valujen. Shash njërës të luj një luj me Rejmen edhe hina pak në gest. Albert faleminderit. I kom hek nërësi të latë, me me që dorë në shlirë. Ullë e kamerën pak jo, mërë se mërë. Nuk përshë mërë ime. Me pizë e rinë me zëru, me pizë. E koncert e këmë rejshë allë ille? Po... O mirë të kanë rejshë. E di, vëllë më ndirit. Valla që atje pa bon është njëri. Visë që atje bona njëri dhe kënej në kej pudovja. Njërës! Për bon e ille më mëllësurë. O ti i bëtër për mu me i bëtër, i bëtër. Lemë një. Qëra mëra vejtë një me të rejshë gjiletë. O, vinsa. 17 vinsa. King, faleminderit. Faleminderit bjolle. As dhe vi kënë së dhe, gëse së dhe, gud, gud, danke. Këtë, 17 vinsa. Ku je tërmetën e kryta luja, mësës je konë lujë. Një, 17 vinsa i ka malësurja që kena mundësi. O, që ta 17 vinsa. Kam qef me morë vinsa, i që të shka, po. Ki qef, po së ki njëtën me morë. Tri ljoj përbojnë. E i ka, së ka me dollë. Përbojnë a tri ljoj, pro. A një tërmetin, tërmet? Tërmetin, po. Po e një. E një. Tërmet, më zbana i sen të lutëm se... Më tërmet, këtë, këtë. Hajde, hajde, lujna. Tërmet. Më zi me ka 3000 vetë në live. Që dhe me thonë, o, 18 lule, bilip, ka këtë dhe. Tërmet, pasharef të shpis. Altrejn, o, Altrejn, bëllë kopë. Bete, 18 lule njërë.